Trasia e rrugës së Gurrës së Madhe në bashkinë Klos, sipas banorëve, është bërë që në kohën e monizmit me kaldrëm, ndërsa me ardhjën e demokracisë gjithmonë është shtruar me zhavor elektoral. Por tashmë kjo rrugë është e dëmtuar, duke u bërë shkak për dëmtimin e automjeteve të banorëve të zonës. Ata kërkojnë nga pushteti vendor që edhe rruga e tyre në Gurrë të Madhe të shtrohet me asfalt, pasi kjo është premtuar gjithmonë nga të gjitha kahjet e forcave politike. Problemet janë të shumta, por do të na lëmë pak tukë rruga. Kjo rrugë është rrugë nga plagat që kanë qenë kooperativë bujqësore. Si me thonë nona ime që nuk jeton ma, apo gjithë plagat e gjurës, kanë bajt gjurë me kosht, i kanë prunë këtu, me tezga dore, për me bo qëtë rrugë. Keq është, që me fjallë që mbjek shumë keq, 30 vjetë demokraci, asë një napalë nuk ka investu, zero investim për këtë fshatë. Kur thomë zero, zero. Unë nuk i di, ju pyës ju si gazetarë, a nuk është torpë. Të vinë qeveritarët me makinat shtrenda, kalojnë të rrugë edhe mos të vejnë dërë, gjdo thotë kjo, ja shifë vetë, shifë vetë. Unë nuk kam ankesë ke njëna partia, po ke njëna qeveri. Të gjitha qeveri që nga lu, djathtet majta, zero investim për Gurrë e Madhe, zero investim për Gurrë e Madhe. Rruga për bretë torpë, shifë vetë, shifë shkrujë, se thonë. Ke për ta pa dhe ma djartë në oshta, është edhe më keqë. Ke shumë probleme rrugës, makinat kanë shumë probleme. Ato të huj, ato turista që vinë këtu, që kanë qef më ardhë, ke prindët kanë qef me ardhë, me bënë plajë, kanë qef këtu, kur shofin rrugën këtu, cëpë, ato nalen. Nuk mund vinë, sepse i lejnë këtu, si me thonë kockat. Ska në që bëjnë, këtu që në qëfë se vazhdo, që shtu si është nisë, nuk do këtë investime, edhe ki popull ka me u largu të tri që kanë ngellë, tri dhe funit. Ki fshat ka qef me mbajtë, si me thonë vetën, ka qef me pas njërës tu, nuk e kanë shkref akoma, janë mundu me mbajtë, por detyrimisht kanë përdalion. Emigrantët në për rrugje, në për qoshe rrugje, i lejnë, si me thonë, ljarë shpive, ljarë familjes, hecin në gomë, edhe kështu me format ndryshme. Aj që e ka makinën për i stratë, mund të kalioj, tjetëri e lenë rrugët. Shumë hëzhavor për kohë fushate, po kanë bëdhin gjë tjetër, e kanë ngrymë me një mjetë për ta distu dhe thote kemi hëzhavorin. Të hapisht letrat për 3-4 vite, e ti shofisht të du t'i shështru më asfalt. Po nuk eksiston e jo këtu, veç sa me lasyt, e ne, miru pafshim, s'ka tjetër. Edhe e korim në të shia të që a kemi mjetë. Për një rrugës e katastrofë, shefe, kjo rrugë ka mbi 10 vjetë, se nuk hedhë kush një lapate zhëvor, edhe ka gjel të një gjdo vit e vje ma keq. Jo këm të abonë, jo këm të filloj të një, jo të filloj mod, jo të filloj në verë, jo të filloj në korik. Ka lej korigu, qeshori, e sës filloj e zbonë. Ka shpresojmë, tu kanë këtë rrugë kanë bonë me kosha të bajtë, të bonë në qirë kotë korporatives, me kaldrame, me gurë, brasate. Edhe tani kjo, hajtë erdhe me përmirësu, me pështru, me qakull, tani ka gjellë. Rruga o ma kishtë ndimën, kjo tani është ma kishtë, lirohet qakull, lirohet shafori, edhe makinat gjirojnë, njërë në komët dhe makinat dhe këtu, mërojnë. Njënjë është këndelurë, njënjë është si që shërë vetë, grëpa, që mbet i zi, këndelë gurë, si më kohët munizmit, për verë, për dimën, si dhe mos një qaj kryzim. Dërja tje sipër, që i thëmi lagje liksulej, është faqe e zezë. Dhe s'kemi qa me bane, i kësaj rrugë e kemi majtë. Po premtimet të nuk ka të maru, ka është në baluk, o thakë më va bëmë asfalt, e s'ka të bëne në me gurje. Në rrugën e Gurrës Madhe mungojnë kanalet kulluese, ndërsa disa nga pjesët e rrugës së shtruar me beton janë dëmtuar. Në lidhje me ndërhyrjet në rrugën e Gurrës, kontaktuam me drejtues të bashkisë Klos, të cilët u shprehen se në këtë segment rruge do të ndërhyhet me asfaltim, ashtu siç u është premtuar banorëve të kësaj zone.